ftesë. Shumë kënaqësi që bisedum. E tham të ndërruar shikues, edini ju që është sot nisë muaji i shenjtë Ramazanit, edhe është dita e parë e Ramazanit. Sot edhe njerëz gjithë ju që jeni agjërueshëm, një agjërim të lehtë dhe Zoti u pranoft agjërimin. Do të flasë për këtë muaj me Edin tash. Edi ka një mysafir, është në Bashkinë Islame të Kosovës, do të flet me Ekrem Simnicën, zyrtar nga kjo Bashkësi Islame. Pra, Edi, mirëmëngjesi, nëse të kam në lidhje, po ta kaloj fjalën më njëherë. Po. Mirëmëngjes Agran, mirëmëngjes për gjithë shikuesit tanë. Ju përshëndesim shumë nga xhamia e madhe këtu në kryeqytet, afër institucionit tonë RTK-s. Këtë të drejtë jemi bashkë me hoxhin e nderuar, zotrin Ekrem Simnica, ku do të flasim për muajin e shenjtë Ramazanit, patjetër sot fillon gjithë besimtarët anën banë botës, sot e kanë fest pasi që dihet që sot fillon muaji i shenjtë i Ramazanit. Hoxhin e nderuar, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urime biksfari, po për gjithë shikues, a mund na tregosh se çfarë simbolizon Ramazani? Faleminderit për urimin, po edhe ne shfrytëzojmë rastin që të gjithë besimtarëve islam kudo që janë, edhe mbrenda vendit këtu Kosovës tonë apo trojeve shqiptare, po edhe në diasporën, sidomos në veçanti, ju urojmë këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, duke lutë Zotin Gjeleshanu që t'ja u lehtësoj dhe t'ja u pranoj të gjitha veprat dhe adhurimet e tyre të cilat i bëjnë në këtë muaj. Mirë, zërë Simnica, e di që jeni hoqë, po të rëgëm qëfar simbolizën Ramazani edhe sa është rëndësishme që gjatë këti muaj të agjerohet për gjithë besimtarit të stja. Agjerimi i Ramazanit është një prej kushteve të islamit. Dëmëthënja e këti muje dhe agjerimit të këti muje është një prej kushteve të islamit. Është një prej adhurimeve të veçanta që ndoshta në gjëra tjera dhe në adhurime tjera nuk e gjojmë këtë mënyrë të adhurimit të cilën e kemi në muajin e Ramazanit. Pra, është edhe kohë si kohë e veçantë, muaj i veçantë, i dalum nga ona e Zotit Gjeleshanu për hir të besimtarve që t'ju jepet një mundësi që ndoshta me pak veprim apo që të shpërblehen dhe të paguhen shumë fesh. Dhe krejt këto janë ato elementet dhe të mira të cilat më të vërtet është një muaj i begat para neve, para besimtarve islam, pikë së pari, duke patur parasysh se për besimtarët të tjerë, për njerëzit të tjerë që nuk janë të besimit islam, me siguri se nuk e ka këtë domethënie dhe nuk e ka këtë kuptim. Por ne po flasim për besimtarët islam, ku edhe vetë Zoti Gjeleshanu i therret se o ju të cilët keni besuar, agjerone muajin e Ramazanit dhe ju është bërë juve obligim agjerimi i muajit të Ramazanit, qysh jo është bërë edhe popujve të tjerë maherët, ku e gjojmë se të gjitha besimet, gjojmë se kanë loje të agjerimit, forma të agjerimit që kanë agjeru, ndoshta edhe të gjitha fejt tjera, po edhe njerëzit nga koreshtja vetë një formë për të arritë një formë devotshmërisë, deri te një shkallë devotshmërisë, e përdorin mënyrën e agjerimit, si lloj diete, po agjerimin e përdorin për të arrit një shkollë pak më të lartë. Pra, është prej ibadeteve të veçanta që është interesant se nuk mund të paracitet para të tjerve, për ata Zoti i madhëruar citon edhe thot se ky adhurim bëhet vetëm për mua, të gjitha veprat të tjera bëhen për ju, thot njerëzve, përveç agjerimi. Agjerimi bëhet vetëm për mua dhe unë jëm ai i cili shpërblej për te. Do më thonë, namazin, gjdo veprim tjetër, gjdo adhurim tjetër që bëjmi, mund të vlerësuj njerëzit, se e shohin. Problematika dhe vlera e agjerimi delë se agjerimi nuk ka mundësi të demonstrohet dikujt se unë jëm agjerushëm. Ka mundësi të demonstrohet dikujt se unë nuk jëm agjerushëm. Duke përdor diçka ushqime apo pije, ne jemi në gjendje mi tregu edhe mi a demonstru se une nuk jem agjerushëm. Por une sot tja dëshmoj dikujt se une jem agjerushëm nuk ka mundësi. Do më thonë, bëhet kë adhurim, bëhet vetëm, është i lidhë shumë ngushtë
në mes njeriut dhe Zotit, dhe bëhet vetëm për hir të krijuesit. Se mundet njeriu mos më agjeru edhe më thonë se jam agjerushëm. Po aty është, do më thonë, adhurim që nga shpirti, nga zemra, nga bindja të Zotit Gjeleshanu, që t'ju përmbahemi rregullave dhe urdhëresave të ti, që të ofërohemi sa më tepër të aj. Zërësimnica e përmendet sa është rëndësishme, po sidomos e përmendet edhe në fejt të tjera, që ka edhe të tjerë që agjerojnë për shkak edhe të mirave që i sjellë trupit, apo jo. Agjerimi thuhet që është një pastrim i organizmit, duke i përfshi edhe gjitha këto që i thatë. Fakt tash edhe shkenca vetë dhe mjekësia sidomos, po i cek këto gjyra dhe përna mësën edhe përna informon me këto se rezultatet e agjerimit. Dhe më thonë, në këtë formë, edhe pse ata i bëjnë disa format të tjera, shpesher ato dietet mjekësore, ndoshta shkon thotë po bile s'paku uj me përdor, se mos me përdor uj kohë gjate, është pak si problemat diçka. Por, jënë ka e përdorin këtë formë të agjerimit, formë e agjerimit për dietë dhe për shërimin e smundjeve. Se është edhe vetë agjerimi, thuat atje një thënje se agjerimi është shëndet, është shërim i smundjeve, edhe fizike, edhe psiqike, por ajo që është ma kryesorja, del edhe ajo shpirtërorja, që neve në ubojnë të gjitha këto komponente, në këtë adhurim me të vërtet është interesant se kemi dobi të shumë fishta, si të aspektit fizik, psiqik, po edhe ati shpirtëror, që është ndoshta më e rëndësishmja që nëse njeriu njihet rahat me shpirtin e ka rahat, i kalon edhe ndo një dhimbje jo të madhe, edhe ndo një sëmundje që ndoshta nuk është qa që ku me ditë qëfar, por problemi është mas pari me vetë vetën edhe me shpirtin që që kemi sanet. E vërtet. Zëdhërë Simnica, po më interesën pjesa namazit, jemi në pandemi, po pësej që keni pas diskutime edhe me kolegët e juaj edhe për shkak që pandemia është gjithë botën, si dhe të realizohen namazit, dhe të jetë gjamia hapër, fare në fund këto detaje për gjithë besimtarë që po na shuhen drejt për drejt. Ne po e dimi se në qëfar situate jemi, do më thonë jemi në një kohë ju të zakonshme. Kjo në ndodhi edhe vitin e kalum, në muajin e Ramazanit, po edhe ton vitin, theme, dere edhe tash edhe në këtë Ramazan edhe në këtë vetë. Ne apelojmë të gjithë besimtarët. Falë Zotit që ne mbrami kemi falë të ravit. Unë i kumë falë në një prej këtyre gjamive këto në Prishtinë, ka qenë gjdo gjo në regullë majtja e distancës, përdorimi i maskës, dezinfektusi, të gjitha kanë qenë me të vërtet, jo pse po du me thonë, nuk do me thonë që kanë qenë do shta dhe në vende tjera dhe në gjami tjera ashto. Une po flasë për aty ku une e kumë qenë. Dhe, po të është në këtë formë, do shta javlenë që s'paku kësaj smundje, mëse me të vërtet këtë virus COVID-19, po është një virus edhe një armik i msheft për njeriu, që shumë po diskutohet rrëth ti, ndoshta ti japë mundësi që përveç atyre ilaqeve, përveç atyre mnyrave, masave, anti-Covid që po i marëm distancën e majtja maskes, që ashtojmë edhe doan edhe lutjen të Zotit, inshallah në e largon, shpresojmë të Zotit që të largohet. Do më thonë, krejt atyre masave, që ashtojmë edhe një lutje të Zotit për largimin e këti virus edhe kësaj smundje të pa dukshme që me të vërtet në po e shohem nivel global, jo nuk është puna vetëm të një. Por, gjamiat për momentin, jënë ka funksionuin, po duke i lutë në gjematin që t'ju përmbohen masave. Na kemi lëshu, bashkësia islame ka lëshu odhëzim administrative dhe mënyrat se si të mahe distanca, si të përdoren dezinfektus, si të mbetet kjo të gjitha, po prapë po shfryzoj nga rasti edhe përderi sa jemi në muajin e agjerimit, përderi sa jemi ata që jemi nga dishmëri e kemi lanë ushqimin edhe pijet, i
kemi lanë gjanat më elementare që pa to nuk mendohet jeta e njeriut, për hirtë Zotit. Pa atëherë për hirtë ati Zotit, të mundohem edhe timojmë edhe këto të ju përmbajmë atyre masave, që mos të bohemi shkaktar ne tash që mu marë ndo një mas tjetër për ndalimin edhe këto, këtë formë të adhurimit të cilën jem ka e bojmë në këtë Ramazan, që se dohet më ndalu, nëse nuk ju përmbahemi, a i vetë vetiju, na me kon ata të cilët jemi të ndërgjeshëm, na vetë vetiju dohet me thonë mundalë se kjo është problem. Pra kështu që i lutemi se për ndryshe, pra më në disa vende pra që po themi, ka qenë në regull, nëse na ju i porosisim, sot kanë mundësi për shemëll gratë, sot kanë mundësi thëmija, sot kanë mundësi pleshtë, mos dalin në xhamin këtë kohë, se bëhet numri i madh. Nëse bëhet numri i madh, atëherë me të vërtet është pak problem, është problem edhe rreziku është më i madh, po edhe koordinimi për me murështu edhe me kryat rritme distance me është ma problem. Faleminderit shumë, ju uroj një agjerim të lehtë, juve dhe gjithë besimtarve islam, ishte kënaqësi që bisedum së bashku. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ishim bashkë me Hoxhën e nderuar, ku pak a shumë e mësuat edhe rëndësinë që ka Ramazani, po gjithashtu e mësuat që xhamit janë të hapura edhe duhet kemi kujdes gjithata që shkojnë në xhami që të mbajnë distancën edhe Bashkia Islame ka marrë gjitha masat që t'jenë paktën aty dezinfektues dhe gjitha pjesët e tjera mbrojtëse rreth sëmundjes COVID-19. Ju uroj një ditë mirë edhe një ditë këndshme, edhe ju përshëndes shumë këtu nga xhamia e madhe në kryeqytet. Agron?